أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلندريم تتكوين بدم الله عز وجل صلوات الله وسلامة يدوين محمد عليه الصلاة والسلام باشا دمشينا زود جل وعلا شوف ميتا مفامين تي بشوق تي سنشار بسنك ذن بجيثة تاتشار يباسون دي ديتنا جوكيميت. Jemi në ligjëratën e dytë, të cilën e kemi titulluar Xhuman e kalume, Stina e dimrit, vlera e lëmoshës ndaj të varfëve dhe nevojtarëve. Nuk ka dyshim që Stina e dimrit nuk është lehtë ballafaqimi me të, sidomos për shtresat e ulta nga aspekti shëndetësor dhe financiar. Për arsye Zoti xhelalu ala kanë nxitur që besimtarët janë dorëdhënës dhe të japin lëmosh, sidomos në raste nevoje, në raste kritike ku njerëzit janë nxorë edhe njerëzit i kanë kesh punë. Aleikum selam. Besimtari e ka një rregull dhe e din që duhet me dhënë sadaka lëmosh, për shkak se sadakaja lëmosha përpose e pastron shpirtin, e pastron edhe pasurinë të cilën e zëtron muslimani. Për të syje, Allahu Azza wa Jalla i thot pejgamberit sallallahu alaihi wasallam: "Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha." Thot, merr nga pasuria e tyre lëmosh, me të cilën apo merr se cilës ti pastron ata dhe u bekon atyre pasurinë e tyre dhe jetën e tyre. Për të syje, besimtarët e din që për mes dhënjës e lëmoshës edhe sadakas e pasron pasurin e ti, po një kosisht edhe pasron shpirtin e ti. Nga qka pasron pasurin, nga qka pasron shpirtin? Pasurin e pasron nga pasuria të cilën ndoshta e ka fitu ndo njëherë pa hak, ndoshta nga njëherë pa të drejt. Ndërsa e pasron shpirtin nga levoshga dhe njollat e kooperacis. Për të syje ka thonë Allahu Azza wa Jall: "O me ju ka shuha nefsihi fa ulaike humul muflihun." Kush e pason veten nga kooperacia, ai do të jetë shpëtuar. Gjithashtu Allahu Azza wa Jall në ka garantu dhe pejgamberi alayhi salatu wasalam në ka garantu që dhënja e pasuris, dhënja e lëmoshës nuk e pakson buxhetin edhe pasurin tënde. Nëse Allahu Azza wa Jall është ai i cili të dha këtë pasuri, është ai i cili të ka furnizuar, dhe ai të ka garantuar tyje që nëse jep sadaka lëmosh rrugën e tij, ai ta shton atë pasuri. Për këtë arsye ka thënë pejgamberi alayhis sallam në hadithin e vërtet, për tre gjëra thot pejgamberi alayhis sallam betohem që nuk do të ndodhe kundër të atyre. E para është nuk paksohet pasuria e ndonjëri prej juve kur jep lëmosh, ndoshta në numër rëndor të cilët e mësu të numrojmë na duket që është minus. Mirë po, Allahu Azza wa Jall në forma dhe mënyra të ndryshme ka për të ashtu pasurinë tënde. Për të arsye ka ardhur hadithi i radhës, thotë pejgamberi se nuk ka ditë që robët e Allahut Azza wa Jall zgjohen në mëngjes, vetëm se dy meleike zbresin dhe njëri prej tyre thotë: "O Allah, ati që jep lëmosh zëvëndsoja, shtoja." Ndërsa një tjetër meleike thot: "O Allah, ai që nuk jep lëmosh, paksoja edhe humbja pasurin." Andaj kjo dua bëhet çdo ditë mëngjes kur ti quash prej gjumit. Dash llogarite edhe pyetë veten: "A thu këto dy meleike apo lutet për mua me mashtu pasuri, me më dhon sukses, apo po lutet për mua me më paksu pasurinë dhe me më dhënë humbje?" Ti ja i cili pra e vendos një gjë të tillë, ose me dorën tënde nëse e lën të shtrirë, që do thotë jep lëmosh, çtohet pasuria dhe bën pjesë në këtë dua. Nëse e bën të kundërtën, bëhet duaja kundër teje nga krijesa e pastër Allahut Azza wa Jall, meleket. Andaj meleket pra bëjnë dua ose për ty ose kundër ty. Pra ti ai i cili e ka timonin
edhe e mban timonin ose kundër teje ose po teje. Për të syja Allahu na ka garantu që Allahu thot në surën Sebe ju zamëncon juve atë që ju e ndani sadaka për hirë Zotit Gjellewala, nga se Allahu është dhurusi më i mirë. Për të syja Zotit Gjellewala nuk lyp shumë për neve 2.5 zekat, nuk lyp shumë prej neve, sadaka sa ke mundësi, nuk të ka kërku tyje, jashtë të mundësive, nuk ka të kërku prej tyje me dalë, jashtë të normalës, jashtë të lëkurës tënde. Përshka këse, Allahu Azogjel ka garantu që, kush e ndimon një ngratë, një të varfër, një skamnor, një nevojtarë, se mos ku në dimrit, Zotë Gjellewala pra ka përtja zëvëndsu, atë qështje, ose tash, po dhe ka mundësi edhe më vonë. Gjithashtu, prej elementeve që na shtyn neve, me qenë sa më dëshlirë dhe dërvënës, si dhe mos këtë kornë, apo sinin e dimrit, është kur na e lexoj me sytë tanë dhe e marim bindjen zemër që sadakaja është nga elementet, për mes të cileve elemente e shuan njeriu zemrimin e Allahut Azza wa Jalla. Për i cilësive, Zotë dhe se Allahu hidhrohet, zemrohet, dhe normalisht cilësit e Allahut dhe emrat e ti të bukur pra dalojnë nga të krijesave. Andaj Zotë Gjellewala është hidhru me ty që s'ke falë namaz dhe tash. Allahu është hidhru me ti se s'ke bo të ube. Allahu është hidhru me ti se s'ke dhonë se të ka, s'ke agjëru. Andaj për të alargu këtë hidhrim të Allahu të zavullet dhe zemrim që Allahu e ka me ty, ke mundësi me bo për mes sadakasë dhe lëmoshës. Për të asyre ka thonë pejgamberi a.s. në hadithin e vërtet, lëmosha e cila jipët shehu razi, e shuan zemrimin e Allahu të zogjel. Lëmoshët e cila jipët të afrmeve, të zotë jetën, ndërsa marja me punë të mira, lërgon nga punë të këshia. Pra, kjo është nga goja ati që nuk flet nga hamendja ati. Kjo fjallë është nga goja ati që a i flet me shpallin nga Allahu Azza wa Jalla. Pra ka garantu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam që sadakan që ti e jef sheh tazi. Kjo sadaka është shka kryesor që me Allahu me u knash me ty dhe me largu atë hidhrim edhe atë zemrim që Allahu e ka marrë me ty për shkak punëve dhe të mira. Gjithashtu ka garantu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam që sadakaja ndaj të afërmëve ta zgjat jetën. Nga se nëse e ki një të afërm, edhe normalisht qoftë ai kushi apo edhe i afërm nga gjaku i farefisi, edhe din që ka nevojë për ty, atëherë sadakaja për të është më e mirë se sa sadakaja ku jep diku tjetër. Për shkak se kjo sadaka, tha pejgamberi sa ta zgjat jetën. A ka mundësi me të zgjat vitet? Jo, s'ka mundësi. Po shka këtu për qëllim, është për qëllim që të rritet ymri, se dyrt i ki çeltaj, sa që ki nevojë për punë fizike, sa që ki nevojë për këshill, për përkraje, taj e ki derën qel. Edhe që ti nuk e ki dhunë sadakan të personin fjallë, mi pas këto benefite mirë po e ki dhunë se kështu të kam su ty e feja. Për të asuja sadakaja që ripët tek të afërmit, apo ata që i ki mangat është ma me vlerë, ma se vabë, se sa sadakaja që ripët ma largë. Edhe treta ka pejga me sëlam, nëse mirësh me punë të mira, automatikisht kjo marrje me punë të mira largon ty nga punë të këqija. Nefsi nderuar e xhamat është i tillë. Ose kima e angazhon nefsin ton me menu mirë, me vepru mirë, ose automatikisht nëse e lëm pasiv, ai është i prirur me menu keq edhe me bëu keq. Por dashu e besimtari nuk është pesimist kurrë. Pesimizmi nuk ka vend të besimtarit. Mendimi i keq nuk ka vend të besimtarit. Nga se mendimi i keq automatikisht shtin me kuptu që ti si ki raportet mirë me Zotin tonë. Por të ashtuja, vet njeri mundet me testu vetën, mas gjumas, ose o edhe tash, shko të shpia dhe mos u marrë me kur zhuveq. Edhe këshyra po me ndonë mira keq. Unë o gjëjo me njeri mirë se me ndoj keq, por kësë po ta kuzon tyje. Mirë po, qështu Allah e të ka kazu tyje. Aja ka kriju që këtë nefësit e ki mrena në trupë. Aja ka thonë, inë në nefëse le emma ratun bisu, illa me rrahim e rabbi. Thotë Allah, të gjitha nefëse që kemi kriju,
nga natyrshmëria e tyre është se ata urdhërojnë me menu keq edhe me bu keq. Allah i po të kalzonë se a i ka ka kriju këtë nefës. Illa ma rahim rabbi, për posa i nefës që e kam qiru Allahu Azza wa Jalla. Andaj për me të kaplu kjo mëshirë e Zotit, duhesh me qenë aktiv. Për shkak se pasiviteti pastaj sjell keshkuptime, sjell probleme, sjell mendime të këqija, sjell edhe gjëra të cilat ndoshta do thotë nuk ekzistojnë hiç Allahu na ruaj. Andaj sa sa njëri përmes kësaj natyre e ka zhvelluar lumturinë e tij, e ka humbur kuptimin e jetës, e ka humbur edhe përqendrimin në jetën edhe familjen edhe punën e tij. Për të arsye, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i tha Muadhit radiallahu anhu, o Muadh, se zakonisht pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur ka pasur një këshill të veçantë, dhe një fjalë të veçantë, ja ka dhënë një njeri të veçantë. Para njeri të veçantë e ka përcjellë këna. I tha o Muadh, apo do me ti të regu dyrët e hajrit, dyrët e mirësis, dyrët e bereqetit, tha po, ja Rasulullah, mi të rego. Atër tha në dëgjo, o Muadh, dije që agjërimi është më buroj, është fortifikat, pancirë për ty, sadakaja, lëmosha i shlynë mëkatët, apo i fikë mëkatët, që është e fikë u i zjarën, dhe namazi më i mirë për besimtarin pas forët është namazi i cili falet në thellësitë e natës. Gjithashtu, varri është i vështirë të ndërruar xhamat. Nuk po pushton vjet pa ndodhur 4-5 dekje, 6 dekje. Vetë pilojmë gjenazët, vetë pia falim gjenazën, për ndodhur familjen e ngusht, vetë po lëshojmë gjenazën varë, edhe pe shofni që kjo jetë është 2 metra që fin, një kubik drasa edhe një errësirë e varrit. Edhe pse ku është e ftoft tash dimër. Dje varrosëm një haxhi, Allah më qiroft. Shohë lera, lakshri. Edhe për kundër këti ftofti, kësoj sin e dimrit, për kundër lakshris, varri vetë është i nxet. Nga se ka emocione, ka sprovë, ka fatkeci, që ka bua doa pejgamberit ram sahar në të hijat, e të hijatin e fundit sahar namaz ka bua doa, Allahumma e'udhu bike min adhabil qabr, mas e të hijatit, Allahumma salli, Allahumma barik, Rabbana atina fi dunia, Rabbana filli, e ka zgat pejgamberit ram, edhe ka bua doa, o Allah më ruaj nga dënimi i varrit. Pse, jeta varrit është e trishtueshme. Përmëndor një herë, për ndalë në struja, rrymë në shpi, njëri pututët, pe u busuën, s'ka qëtësi, po në varë kur të lishojnë, s'ka më rrymë. Për të syje, me të arë ndryqimi në varë, me të arë komoditetin në varën, që atë 2 metrë të rishtushëm, duhet me punu për atë natë. Se është natë e fështirë, dhvinë 2 melejke, të ulin, do thotë në ngujë, të pysin, rrezikohet jeta jote, s'po di ta kemë shkuar gjatë atë shmojt, çka po bëhet me ty? Vjen puna jote e keqe që ke bu, çka kimi thon asaj pune? Por ta syje besimtari është ai i cili është vigjilent, edhe përgatitet se netët e varrit nuk janë lehta. Por ta syje ka thon pejgamberi alayhis salam në një hadith vërtet, me të vërtet alayhis salam lëmosha e shuan nxehtësinë e varrit. Dhe besimtari i cili jep lëmosh ka me qenë ditën e gjykimit në nhijen e sadakas dhe lëmoshës vetë. Na nuk kemi përjetu në nxehtësinë e Saharës, shkërtirës. Kush ka qenë Mekë, Medinë, pa ka shumë ka përjetu 45 gradë, 42 gradë, 46 gradë, 47 maksimumi. Edhe njerëzit nga ora 11 deri ora 2, 3, 4 nuk i kanë njëri në urdhë hiç. Pse? Shumë nxehtë, spodrohet nxehti, frika nga goditja ndë një smuje prej nxehtit madhë. Po dytën e gjykimit ka kime shku. Sa vjetë kime prit me a fillu gjykimin. Plus, ku me dit i sa të jenë rënd që kime dalë para të lumit, Allah më u gjyku. A djeli ka arë mbi kokat e njerëzve. Ka me pas njerëz që ka me ofshua dit. Nxehtë,
dikush ka më mbulu me djersit e deri në gjunjë, dikush deri në bel, dikush edhe më lartë, dikush ka më mbulu për djersitjeve. Në një pik djers, me në arë neve gjatë falës e namazit, njerëzit edhe namaz drojnë. Levizin, ofshojnë, ku namaz, e le më të nejte. Për të syrë, për me largu këtë djersitje, edhe këtë ndecit varit, kemi mundësin e bo për mes dhe njësës e lakas dhe lemoshës. Gjithashtu, ku kush për neve nuk është i garantum nga zërmi, nga mbrojtja zërmi gjëhnimit. Se cilë për neve ka mundësin me hinë gjëhnimu me u djekë, 5 ditë një javë, nga nuk e dimi, shalasim kur, mirë po me këtë gjunoa me të meta, ku kush ka garantës. Andaj me të mbrojnë me dhenimi i zërët, kush të mbrojnë, mbrojnë së dhe kaj e lemosha. Thotë pejgamberi a.s. Nuk ka asë një njëri nga mesi ju, vetëm se do t'i flasë Allahu Azzawajal ditën e gjykimit. Edhe nuk do t'ketë përkëthys mes ati dhe Zotis, ka nevoj me marë intervenim, përkëthys. Thotë njëri ju shikon në të djathën e ti, dhe nuk shë asgjë tjetër veç asaj që ka punu. Shikon në të majtën e ti njëri ju, dhe nuk shë asgjë tjetër veç asaj që ka punu. Ndërsa kur shikoje para vetës e ti, nuk shikon asgjë tjetër përveç zjarën, i cili është në drejtim të fytyrës e ti. Thotë për nga mene selam, i të pun nara, u ala u bishepti temër, a u bikeli me tim të jibë. Rruju një nga zjarë mi gjehnimet, oju njërës, oju musliman. Thotë edhe nëse e jep një së dhe ka lëmosh gjysëm hurme, ju jepët mundësia me bukte, jep jeni. Ose nëse s'keni me mos në ka lëmosh në tolla, atër s'pako mundohu me fol një fjallë mirë, me këshilu diken, ose s'pako me fol një fjallë të këndshme, që njerëzit e dojnë fjallën që ti e fol. Për të syje, kur mëse në shmo asë një punë të mirë, sa që gjenë mundësia me dhonë, a është marrë ndë një projekt, a është marrë ndë një aktivitet, a është marrë një diçka, edhe 5 euro, edhe 1 euro, 2 euro, bënë pjesë e karavanit, punëve të mira, e registroje emrin e këto punë të mira, për s'ke mundësi të holla, s'paku një fjallë të mirë, s'paku një doa të mirë, një uzim të mirë, një lutje të mirë, se këtë fjallë të mirë dhe këtë lutje të mirë, e registrojë me lejket, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Gjithashtu, thotë pejgamberi a.s. Thotë bëni mes juve dhe zjarët pëngjes, qoftë edhe një gjysëm hurme së dhe kanë në rrugën e Allahu subhanahu wa ta'ala. E lusëm i zotën e valë që është do kush që jepë së dhe ka lëmosh, qoftë dimrit, me e lecu dikujt me i bledrut, qoftë edhe jashtë të dimrit, e lusë Allah në zhjithet që Allahu t'ja përnoj atë së dhe ka, t'ja bëj kësë dhe ka sebeb edhe shkak që me umbrojnë nga zonë mi gjëhnimit, me fitu gjenetin e Allahu të zërgjel, me lërgun zëtësin e varit, edhe trishtimin e varit, nëse pasha zotin, është letë me sytë tonë me lishu ku fomë në varë, mirë po me qëndru dhe me jetu në varë nuk është jetë, nuk është letë, e sa kjena me nejtë në varë nuk e di, a i cili dhe sot, ka me jetu deri këtë bëtë kiameti, këtë jape urdhë Allahu me dalë pi varëve, deri që tërë kime nejtë, a ka me konë kjo 1.000 vjetë? A ka me konë 2.000 vjetë ku me ditë? Para me ndonë në këtë dunjohë për në bojë ka nërë jetë e për në mërzitët. Sprova, fatkecia, lotët, mërzia, kjo, i ke bojë 30 vjetë, me ngu, dikon të anku, futë që ka jetu 2.000 vjetë. Me 60 vjetë u ka mërzit jetë, me 70 vjetë u ka mërzit jetë. Po ati në vorë 4.000 vjetë, që ke me bojë ati? Së ki ku në mjë anku? Andaj, përgatit e terenin për i tash, mos e le mu buhon, se kime pas shef mu këthy mbrapa edhe njëherë me i thonë të lumit Allah amani këta mozot edhe pak që të buon burri mirë edhe tjapë së dhe ka lëmosh nukën Allah të zëgjel ta shë ke mundësin ta shë ke jetën për para ke komoditetin edhe bëjnë gjithë të tjilë Zotin a bohë për atyre që jonë dërëdhënës dhe dërshlirë së dhe mos në rastë e kur është nevoja për te Zotin i mësfilë alhamdulillahi rabbil alamin.